Nismës së Bashkisë së Tiranës për mbjellje pemësh janë bashkuar edhe nxënësit e shkollës besnik Sykja, të cilët ditën e tyre të pushimit zgjodhen të kontribuojnë për një qytet të gjelbër. Erion Veliaj tha se synimi I nismës është që deri në vitin 2023 në kryeqytet të jenë mbjell 2 milion pemë. Që të kemi një ditë vere vitin tjetër edhe më të gjelbëruar dhe një Tiranë me më shumë oksigjen, e fillojmë punën që sot. Edhe do shfrytëzojmë çdo ditë derisa të le themi toka tjetër e përshtatshme për mbjellje, pra sa të ketë shira dhe të ketë mjaftueshëm lagështirë që të jetë ambienti I adapt, do shfrytëzojmë çdo ditë për të mbjellë qindra pemë tjera, e për të siguruar që dhe këtë vit e kalojmë atë nivelin 150.000 pemë në vit, që ka qenë le themi targeti për të mundësuar që totalin ne deri në 2030 kemi mbjellë 2 milion pemë në Tiranë. Velia I ftoi të gjithë qytetarët të japin kontributin e tyre për një qytet më të gjelbër dhe me më shumë oksigjen. Ftesa për gjithë qytetarët, nga unë, nga Egla, gjithë skuadra jonë e bashkisë është lini një shenjë. Mund të jetë një pemë në oborin tuaj, në lagjen tuaj, në një nga ambientet publike për shumë prej kompanive që kanë ato aparate e marketingut, një spot për 30 sekonda e harrojnë të gjithë. Ama një pemë që do jetë tu 30-40 vite të ardhshme, do jetë një kontribut për gjithë. Fushatës së Bashkisë së Tiranës për mbjelljen e pemëve I janë bashkuar edhe mjaft personazhe të njohur, të cilët kanë sjellur që të bëjnë dhurata ndryshe për familjarët e tyre, duke u lënë atyre një kujtim të veçantë në qytet.